Jo flet, rani kos. Armano me gone vesh për veti du Pa pak po do kem në më tash. O, Dafur! O shef, A erdha? mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. A je mirë, shef? Mirë, faleminderit. A mujtë të shyqyr more Zot që një herë erdhe 10 minuta para vakti. Po, shef, a jem saria. Je sari vëlla, pse qa ki? Nuk jem heq mirë, shef, barki po në. Pse po të barki? E hangra një borek të ftoft ka ira që atë jem helmu po në po më natë. E tash qa po dal? To gështu më që. Tug? Me vjellë që. Po vjell kësh po të nal? S'po moj, provova pi atje që atë nu do nala, s'po moj. E qa po do tash pi me, o vëlla? A din qysh m'ja bu? Qysh, unë e me të mësu qysh me vjella? Po, më shef, ti i din kejtë senat. A provove me shti gishtin? Po, Edhe? që aty të ardhë, edhe s'mujta me vjellë. Qysh e shtin e gishtin? Qysh ta? Jo ashtu, jo ashtu e që janë. E qysh duhet? Jo që të mësoj unë. Qatë gishtin që e kim plan me shti n'goj me vjell. Po, Nuk e shtin një herë n'goj. Me cilën kom shëtën? me qëta. Me djatën. E doth patiken, e qëtë qaty. E doth edhe qaropen, Po, shef. tash. Ja qillon një mje gishtit të vogël të komës edhe ati nga tina atina, që o pak ma i madh. E shtin gishtin në mje tyne, që të qëtë gishtin që kime shtin n'goj. Edhe e sill një 10 minuta, vinge, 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 tani e shti gishtin n'goj. Që, a peshe, a, tani mova, a peshe. Ja, po. A të shkojnë vjellë. Vit, shko, shko, vjell, mos më vjell të hajt. Lë pa njerë, që pa dëgë në ty, doktorit Tugu ta? Qysh me vjell? Shek ti? Laq! Inshallah zorë të piqet, a pe qka ha byrek? Pra umë shit të aty në furë. Hajvoni dresit. Ah, shef. A u shlirueve? Shlirova pak më qelën sytë. A po shet qysh është për ilaç, hiq pa e shti gishtin, në mje gisht edhe aty të terdhë. A po shet qysh është? A tani mova? Jam shtove të shef Po se normal, unë e gjithë pej shtej. atje het të mënu. I shkoni ftoft të mënoj shumë. Po sa mërë mërë byrek në sabat kom thonë 100 here? Qa me hongër shef. Që baba? A një e provoj nesër. A ja ke nis me punu në qka alo? Ju edhe një 10 minuta, prej në unë vekim. A në de? Shef, Hajde kafe. a po të kujtohet para një javë që kesh ndarsëm? Ta i kushërin. A, po, para një javë që të lype leje. Po, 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 që shja mërë? apet ndodh me shku. Apet? Po, Se shef, apet po martohet, a? jo, ish dao shef. E që më lypti me shku, ai ti, hajde ndarsëm, po që u do tash, se ki me lypti me shku atë. Po shefat para një javë kur kesh ndarsme, ja kum shti do pare në zap aty. Sa pori ke ki? E tash po shkemi ja marrë shef. Unë ja kum dhonë parët për mu marrë unë, s'ja kum dhonë që ju daj. Qysh porët që i ke shti në zap, po s'kam ja lypa? Po shef ato të mijat janë. Unë ja kum shti parët që ju martu, ai tash u do aty si bjen me marrë parët hazër. Jo, la mirë e ki se parët tua janë, i bje me t'i kthy. Mijat shef. Jo veç ty, po krejt, veç s'ka aty frajeri para një javë po martona, mas një javë po dohna mi Po mojt që parët. dhe shtu mu konë në çdo javë martona për një muj që 8.000 euro. Sho zot e mirë e kujtu se një 2 a 3 ndotë që shtu që më konë ndosh, mos ka ka keq me shku me jam lyp. Ani unë ka 50 ishte isha frajeri. A, shef, ato tuat janë, mi pas shku martesa, mirë, jënë konë të vetët, ama për një javë tash mi marrë 50 Jo, lloj euro. shko lyp ja porët në vend. Ato Sa i ke kushto- shti? 50. Edhe ty a? Po, Jo, pasha zoti mos ja le. unë kështë për shko. Jo, jo. Ma mirë. Jo, vallai, bëhet mirë, po ja bëjsh. Apet do shkojnë të ndohen tani, të na shta mbledhi mene adresi s'dohen. 50 euro shef gati 200 kila mill vin. Me ato 200 kila mill, She ky bejta i semirit me miell ka i llogarit parë. po më shka shef. Aty me tjetër sen me naj bukë, me naj diçka hazdër që është. Buk. 50 euro. 50 euro, ka Gjashtë. 50 cent, 300 bukë. 100 bukë. Ka 50 cent e buka. A, ka 50, jo, ka 60. Atëherë pira ka 80. 8 herë 6, 48, edhe një i vjera ka 100 bukë, lësë. 100 bukë, E bre. lujmë rraf. Na edhe naj kifle mundesh me marrë. A më bërek s'hama. Jo, bërek, mos Jo, hama, se mos po hajde të munon. më me sabah më mvill, si, si, si lërë. Po më në shef bërek. E koni mirë kësha hongër ëne. Po shef, kanë sa kina me hongër buk. Atë ka mënu bërek, o hajme. Ka për ce ai tash. Atë me të thotë tash aty, po. Po, po, Me po. mush rezervoarin ti. S'muj me punu pa, pa hongër shef. Që tash edhe pak shkojnë në qëllëtyre, o, mësë më lanë. Pa, A më qu punon njëherë, qu nxirre buken. që ala së bo, ala. Ala Su së bo me nonën 3 minuta. Që shef o nozët me shejta u disa. Shajta u tizë, vëlla. Po e ke bli? Tu shko qovë te ahora që te. Bo, shumë e mirë ku ka shef. A ka me Citroenit, Me qa? me shejt Citroenit. Kush u tra numër me marru nozë me shajtë si trenit, po kush amo mi ta blen ato? Pa një të zaki ka një cent është edhe ja kësha blejone mja që dhërat. Qa ko? Një Citroen C2 ka një të zak mja blej me shejt Citroenit e mja që. No, ka aty me shajtë si trenit. Shko të poshtë në rrugës Dardania, kur të mrish gati në fund atje, Po. viva freshin këton, ahora është që shdo. Më bosh. Aty ka veç kësi brende gjermana do e firma të forta, ka qështu Audi, VW, Mercedes edhe BMW, s'ka tjera. Audia, Citroen. Audia ku menu që është të Slovakisë. A Gjermanisë është Në Gjermanisë më është Audi apo që e bo budall? a? E mësu. Që aty shkon ki sa të dush, ama jo Citroenin, nuk shka më më bo, a me lyp nej Peugeot, aty janë më bo hurë, po s'mara kërkosh aso noza. Pa një po deshka mi thonë ati të zakit ta ndrojnë kjerën, tani o noza ta më një vjen. Po, të i bleje një BMW, ta bleje nozën e BMW. Po, Shumë mirë e kujtu, ja, ta rrëka herë ti. Po, më shef. Po, vëllai. Qumër e për nëjse më sëm qitë pyetje pa lidhje këtë. Po pja nisëm shefa. Ndo këtë halas jam bash mirë, po më vynë me po shemta. Sa të vymë po shim ti? Edhe një, dy, tre minuta, po. A në rrjedhë 2-3 minuta dhe kur t'ja nis mos punal më hec. Sot pauzë nuk ki, veç më të kallëzoj. Pauzën e kryve, stash. U bo shef. Shef, 9 e 5 sa më jetë. u bënë 120 sekonda, po qomë 2 minuta. Çu, çu, çu. Ti ta ngojnë një farë muzike këtë. S'ka Shumë marrë i mamë. Ju flet Radio Kosova. Ju flet Radio Kosova. Se atë që shumë zonën se shumë. Ua, shef! Hajde ngojna muzikë që tu! Në, është ai muzikës, ai vesh debate këshyrë. Ua, shef! Hajde se lojmët! Kur tipi këtë me ganën, muzikën deri në fund, vjetë qaj. Kërë shef kompjuteri, tash ma shumë me kompjuter bin drejqi. Ja, po mund është miron fijet i stima. Po, më shef e sheshtin aty edhe të kalzon shka ko kere të prish. E thjesht ka ka. Po unë s'di as venin ku po me shti brate. Ja, ti shef me qelë aty bëllë që ato që i ke mësu. Më në Gjermani shef këmë për një mëkse. Që po mu i miron fijet që ati rinë, që po po qartë më gash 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 ku po prek. Se kom shti në kompjuter halata se do të të shef dikush. Më së goni shef. Argoni e bre mos e mbledh me argone. Hajde shec. Qa Bresanit. thoj ka? Po, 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 hysi, hysi. Hy si punëtori të re, ka thoj. Jo bre, kë punëtor jo ka flet, se jo jo. Veç vazhdo ti. Shuj bre, jo ti jo, shuj. Me këtë punëtor bre është pak i lazdrun këtë. Qysh pa thua dhe herë? Po a? Hiq, hiq, po bëna? Mos i ka rrë qilë, sa ti dheze. Shuj bre. A po bërë gllot? Shtyje. A di kështë bërë, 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 e? Kejti ka upa? Baterinë janë rrë. Hajde se që po mirë po këqyri. Hajde. Ku? Po mëre di, e di ku është, se di mëre. Hajde se që po mirë, sa ora me këtë punëtor. Jo, jo. Qysh jo në jo? Jo, kom punë shumë shef. Ku ki punë? Këtu kam e punu, a di kejtë që ta kjerë, ku mi ndreq, që veç jam të këshyrë, se dhe të pi. Që, më mirë sa po tham, unë po shkoj vetë. Po, Vetë jo, nuk i ndreq, pro, që tu të kallëzoj në ty gjë. Ndreq që në Masi ti punëtori ma, po do me nejtë punëtori. Po, shef, shko se ajo është të thirë më. Qa po gjithë? Lombre, Shkrejë pëse na? Qa po gjithë? Që e shkrejë? Qa që e ki Ali? Ti që mu bre se që këtë garant se nuk është taj gjumë pa heq. Këshërë ndreja dhe baterinë, shef. Masi shkoj shefi ta thirri gonën, bilëm këtë. Ton, ton, se qitë kur me të porën. Ah, Gone, qa vone, a je mirë, që Allah i mirë që të më punëtori vesh thash, a mund me ardhë se kom një punë urgjent dhe te lokali. Jo, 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 te zoki nuk e dik, po diçka tjetër kima. Hajt, hajt sa ma shpejt se qashtu e punë. Hajt, përshëndes gone, love. Po vjen gone, po vjen gone, po vjen gone. Gone, gone. Gafur? O, go, gona e edhe sa shpejta. Mirë. A je mirë? E mirë. Që po bën? Oh, çfarë ere gona era parfum po të vjen apeta. Normal, po si gjithë. Unë jo veç kur A shkoj. shryt ma shtu më pështet? Ja më së se kejt tullë është gone, dish. Po, Pak ma kneju në një veç. që të kam qenë. Ndarsëm qes parfum gone. Pse ashtu? Po qashtu Bu s'kom mirë e punë. bune që në thire. Pse S'more gone? e ke në shpi. A, unë ty të kam krah djallt gone. Dy Po që si thua? të shumë ndreq edhe javën edhe mujin gone. Ku e të zoki? S'di më e kanë thirë sa ti me ndreq një sen. Në mos po na thot naj sen kur vjen. Jo, jo, gone, ai ta shpedin që na dy po duhome, për kem një një A të tjetrin. ka parasysh a? Po, pa, e harrën më raj mas punëve është i Po angazhum. telefoni. Le, le, gon, le, se kur ti me mu nuk ka nevoj me përdor këto rrjetet sociale. Të ngona. E të qelëzua? O, normal, unë gone, veç për veti, du ti. Okej. Qëre gone? Ani, qysh kalove ti këtë ditë? Qysh e ma zuni vllau, ali. Po Po, na gone, sen s'kem të po kem të lym sheftas. Unë se kum njot. Sa Vllai vllazni ti. pate? Teta. No, No. Na të Ani thotë. mirë. Po ky ke i teti. A- Kjo ma i urtë, aty nuk çudita pak qysh reagoj ashtu po apet mirë. Gone, shpo kalon le. Mirë bre A që. ke hongër buk? Pa i s'di sa ta kom hangër. A shkojmë hajmë diçka? A ne hajmë edhe këtu ndesh këtu ta porositi. Por ose ka diçka po ima pre, apet aty. Po anë të zyri aty kena me shumë të mirë. Okej. Po, Ku e një bilbila? Të zak. O, shef, ku je mëre? Qysh ku je? A Ku jam- që dore? Pse më shef? Ta rrasin goj, këto. A si janë ndrova pjesën e Si janë rrova, pse se edhe unë një mua atje? Po, po, ta shumë punë, shef, në E këtë. ti, që po Shef, shepës? goni, Po shef. jo, po çto? Çfarë? Goni, shef. Shzhy. Shuj bre! A pe një? Allah po dalli e bre për ta kërsas. Pse më shef? Kush thirri ty që erdhe shtë? Unë e thirë, shef. Me që e thirre? A? Me telefon? Ku e more numrin? Numrin ta kë marrë ty një din telefon e kështë pas aty, e mora. Qysh guxo ti me marrë numrat e ujt, telefon të ujt? Jo, të hujt, jo, vesh të ganës, shef. Ruj se po gjytë, është ganës që të... Dil që kënej? Jo, Që shef. që po thëmë ty? Na i na bashkë, shef. Hera Një pore plus më një. Shujmë që legojmë! Hera pore më romë që vjen të këtu pa thirrëne. A more vesh, mos më shti me fol me tezen. Po të jam thirr. Unë- Se çka jeta jeme është, unë bëj çka Po du. shef, unë... Një me! Jeta jeme është, pse çka? Qëre që po të thëmë? Po shef, unë e thira se... Po ta mi thonë për një fotografi ra dola dy Po shefe. je, kesh që këne në peqë, unë ty kam punë ma vonë, veç më të kalzej. Era e pare më ronë si vjen pa të thirrën. Ja që gishtin, shef. Po, Gishti më jam ti me të marrë ndoshtë se e hap. që na hap, se çka? Shef, S'munesh me na u përziti neve një. Po na mi u përzi. Ti, s'munesh me na u Unë shumë shtimi të thirrë vllazdin, një ka një këtë të nëntit biranis, a more vesh? Ja, i Ti more, vogli. u kon ai tjetri i vogli, i teti u kon. Qëre që po të thëmë, veç kur të thirrë jone. Ja pasha zoti foli me tezën të ndalën, me dalë pi shtëpia të ndalën, a more vesh? Gafor. Unë të duket e këna pas një marrëveshje, ma ndryshe. Po të kom kallzune. Qa më ke kallzu? Marrëveshje është marrëveshje. Po më pëlqen djali. O shef, Që të djallë bërë për të pëlqen? Pëlqen mëre, ku Me nis. që, me që të ftyrë që shtu për të pëlqen, a? Ja, i laj sytë, shef, unë i laj sytë, Po ku dal. zhvesh si sy ti hau, ti bët... Se më në shef, unë veç e thira një fotografi na dola. Cila fotografi? Na dola qështu edhe tani e thira, ka i se po harre. E thira më ma pru qatë fotografi me këshyra ka ndreqa. Ai- Ata... A ja dhe fotografi? Po. Po, ma pru. Edhe ka shumë shpejt. Zhytë është gonë. Edhe mami ti shumë më kish pëlqy mu. Po, shef, nona, tha shumë, po më pëlqej. Po, nonën ty, Po, shef, ta pofsha që të në lokal. ani, faleminderit, vjen edhe Ama, ajo. hajde ka dole. Ja, leja shef, edhe pak, veç dashta me këshyrë fotografinë. E që qani, e s'pi shpije, Gonë. kur të thirrën e vjen. I që do? Gonë, thëmë. Ec, ec mos më këqit. Shumë dhe që këqit. Po, le! Që ja më në dorë? Në dorë. Se më në shef, gonë, thëmë, Gone, qëre. Une, Ton gafor. ti hëmë drejt. Ton gafor. Gone! Gafor. Pëndrej Shefa. A po, bre, që të smi, e, ka, ka, ka shtërë në më të drejt. Ju që marrë kryë së s'po shoh sen, qysh raset këto. Shef, mu mësu edhe në shef. Po, po s'po s'është i kryë këto, burë, se s'po shoh. Shef, shko që ka si limonad, bre. A pihet a? E, shumë i ka farë. Por zëde e ke vrasë dëra se kiq me manë shtëpi sa boj. Jo, më në shef vetë për mojt. Për çka mëre që e të bo me këtë dërë kështu? I kom fol ganës, shef. Edhe? Edhe mos më më heke era gane. Era parfum, shef i një. Po, mëre mos më rrë këtu me një dorë, mëre, dhe si njeri më e që dorë për aty. Jo se hek, shef. Unë dorën që këtu mos më rrë këtu se me kom me një dorë, oj, oj, lu. Ka për një qësi ma të madh, një numër ma të madh se që këtë gjoma që atje, hajt. Po më bo, shef. Po shef, që edhe me të shmajtën muj njëjtë. Se? Mëre me shmajtën aty, a me një dorë të me përnu tash i ke fol nga unë sa? Po, shef. Që mos e lojnë aty, ty jo, se ti e këtë era. Që me kjerë të jam mund të tash. Ti po nuk. Qëri këta po, zëtë. Je zëtë, po jo marru mos me. Se me shtrëngoj shumë. Mos ja lish lirë. Po një ljoge? Ku është atë një? Ha, Ky bajon, ky shef. po shoh? Fat bajon. O, jo. Paulo, Ua, Jo, për tja. Po, zëtë. Ama e mojë, shef. Ama e mojë. Ha? O, s'ky dhe morë e qa. Po qa morë, vëlla? Po shka? Të më nuk që në ro atje kështë e lashtë kjerën, s'pa drejt që edhe më që aty me. Me në gjëmë ka zu njerëz, me në dhe unë në këtë për me orë. Qa po zata, qa u bo? Shko po të, dhe të herë ku pru s'ma keni në resh. Ka thonë në resh, në resh, në resh, se në mos shishti. Ku ti shuë që jam, unë 100 herë të kom thonë që si kera nuk në reqëm. Ti si me zërë vishe, Shqip thajsha, na që të kera nuk di mi ndreqa vëlla, ti 10 herë jo vetë ndreqe ndreqe. Por ti ka i ke. Cila pare bre? Sa por ti kom dhonë në për A, pare, që i ke shumë, ke dhënë pare. Dy herë ka 60, një herë 45, një herë të kena marrë 70, një herë 35, një herë 20, 100 euro krejt. edhe një herë 45. A, pa, të mojë, po duket shtu, a? Po pak po duken në në ta shifra. A shef mos po të shanë, po më duhet. Jo, bre, çfarë të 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 Që, që po gjesh, o burrë? Unë, më, unë të kom thonë, mos e bjerë më atë kerr se... S'merrna me ju heqën e u thirrë shefin, shta. Bjerë më në kanë dush, më shumë shumë, por zotë. Hajde shef, ka një së. Jo, unë e kam kishtë atë. Hiqe bre duarën, hiqe duarën, qëra shkoj, qëra shkoj. Jo, shef për thirë ti, no? E thirë? Pas ka dojnë kështë ka Po bën telefonin, shef. Që më së gonja? Alo. Alo, përshëndetje. Shef, a je shefi i këtij mekaniku këtë? Po, po, bre, po, a ka mundësi mund të thirë pak ma vonë nëse të thirë, unë veç të hjekun i farë me të myshteria, se ma me krysh të veç të qes pi, pi objekti. Qysh, qysh? Po, tha, ma ka mundësi, unë të thirri ma, ma vonë, se jam nxonë me një, një farë bodolle që të më ka hongër me një farë kerri, veç të hjeku pi këtu i ta të thirri unë. Ma vonë të thirë. Këta ka dalë me ty jem të folja. Pa ti më thirre? Kush je ti o valla? Shefi jam. Ti je shefi, a? Unë dhe jam Jo, shefi. shefi, unë jam Gafuri. Bashkë Veç punojnë. punëtor, a kë. Po, punëtor. Që që atë ju thëmë, unë e mo kerrën dhe jo kur me pru heq. Me qitë ftyrë jo pofsha, me qitë ftyrë jo lofsha. Zoti pa ju mavru se Po mos e bjerë më në për natë me zërë, s'ka thonë me pru. Mos e bërë. Hajde. Po sha zoti veç më të keq atë se kesh ty arro shumë lorë vetë gjumë që atje. Mu më keq prej teje, unë e kam shiritin e zin karate, shef. Edhe di shumë fjalë të rrezikshme, kung fu, karate, thai box, këtë i di. Sepse si përdorshe. A, Në orar të punës, shef, po më vjen E keq. ata na shojt, ju do mu paracit kështë kurgjë. E ty të shojtë mu, ja? Jo dhe ty, valla, pa në unë jam. Po? E, e, ti bre! E hë të me të atje. E atëherë, kom pru, zu të e këna thirë me zërë me pru atë farë kerri. Ah! Ah! Erdha, shef. Po, bojlu, E kum sos, shef. a? a rehe, a? Po, shef. Qysh e rehe, Gafur? O, shef, a e moj ti që shtë dorën si ta kom prit me që ta din kejtë lame kom bo, shef. Ja, mos ke shkues, valla, po duke. Shef, e kam shiritin e zinë, Ku i ki? të shpijave se pa ta me vete. Veshë mëre, veshë mëre, se të ka konë të desh mëre, o hajvan, e s'kaloj sytë këfillu pak. Se pas ke rehe, pas ke shkues. Ja, e reha, shef. Po shkoj, Po, po, shkoj, nuk gëzan mo me otë. s'më shkaloj sytë qeshme me qysh je bo mëre, Mu qeshme, shef. për mas atje. Hajde, go. Ta ka hup edhe qeshme, ta ka hup e i lëp. E, ku, Ali të ke ku prit, ajo ka që dërë, thonë me ftyrë në dërë. Sua se paske, që është rreh krejt? E, qa kom bo mëre zët që për më përpjek me kësi budallër, veç të di që ku, ku, ku jom hinë gjena. Ma e lodha ka forgjeza. Jo, jo, shef, a e lote. A i ke avyt heq. Po, po. Posh zoti apo edhe. Po, shef. Qysh më në po? Po, më, pse? Se më në po por para meje? Se ti e po të renin, a? Që në në më që e të folë? Po ti e po thu para meje. Po nuk e këna po mërë me port me rëmë, po që e të folë, po po thëmë se po port në së meje. E qa me bo? Që që me bo, burr? Po nuk kam drejt, shef, kur të më shtojnë me bo, tash. Nëse kena me ren këto. Nëse ambienti është i hapur. E, më shef. Le të jetë hera e pore më që port para meje ti. Po bo, hane i dyti, pa. Shik ti. Jo, krisi, kërrk. Pa truh morje. Po, zoti ftyra të marrë. Ka motra nuk gone për kyshe vishiqë. Po. Se vazhdojmë. S'paska fren dorës hiq, kanë harru as me ndru shpejtësia s'paska. A se kur vjen shefi e ndreq. O, Dafur! O, Dafur! O, Dafur! Kush, kush është shef? O, Dafur! Ky të lësumi jëtë me atë biciklën poshtë, zoti ka për sa ma shkurt me të heq ma bishtu i të vlla se nuk ndresun bicikla këtë. A pe ty paska prisha? Që e ki bre këto? E na rrit bashkë më në shef. Me ka një rrit bashkë bre? Me qëton. Jo ti ka ke rrit ka, ka gja mirë, ai hiç ja paska vrej nga ti. Ama shef e ka hallin leleteq që s'bën pa ja ndreq. Ku leleteq, të tezet e tua? Të tezat e mi i ka të ngatë. Hajt shko, hajt shko, hiç hiç ma bre, sa të punë është hiç e bishtu E shumë bicikla dhe. O, ku je, dëshprim? Ku je, Dafur? A je mirë? Ku si je? A je mirë? Ka ki kryt, ka A, ki qëtë si ko ma kam lu kryt, kjo. Na s'di A, më. becika. O, e, o. Ku je, Dafur? Me amortizer. A, a je? Sa u prish? O, pis! Ku e kom aty sokët, o s'ku kemi, o ro, bam. A pe? E a det, lagjea të gju, gugluca, da, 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 kësi, sëm. E kom pu me necë. Tani ta ndreci. Edhe ma ka s'pëthy solën. Edhe solën ta neci. A ma necë? Ta neci. Edhe, a më dolë sonte me ty me bëcika, vëm, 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 me go. Me ku të Tani o. jam punë. Po, pa vëm, kë e ky punë, da për. A, A ty ne- kam sëkën, e vëm me ty me dolë, me s'ku me go bëcika. Dalmi, dalmi bashk. A ne, a ki bëcikët? Ja s'ka. A ne, a qysh me po. A bi brësalicën e prej për gjysën A ne dalë pira gjysën te, gjysën. Be, unë e be bajko, a me kyma? Jo, jo, se s'na lën shefi, mja përdor aletet, po. Po, a, që Unë e si- hypi i ku- groj këtu, Ku e si? ti hyp këtë në cevë dhe shetitën bashkë. A, po, Po, këtë për mi, për mi. a hypi në qëta? Po djem, Na, O shef, a po mu i merë një vesh. o shef. Po para ksiove të thash bicikla nuk ndreqëm këtë. o, unë Jo po me po. biciklën, jo shef, e zinxhiri në orë me ndreq. A? Ve zinxhiri ju ka kput orë me ndreq. Qa i e të thonë? O, më ka pisë në zje. Për e kalu me kë ka pisë aj, e ka zu Po prish për herës kalu me zinxhiri, babë edhe qashtu po. A ju mo me nisë te... Para ksiove tjetër bicikull o konë, nuk o konë që kjo. A, a, uuu, a o konë të edhe, e konë u. E konë mo e katër e teva, e bëcikën, e bëcikën e e, më orë me nisë. Po thash e ku marrë 4 dhe 3 e ku ndru atë në ju marrë me ndreq. A, Qysh e kanë këto me atë tjetrën a? Po edhe A 4 ku dhe 3. pasumin ato. Po ti shwe që jam, na nuk mundëm se të ndrejsh ti bicikull me orë të me ta bo general. Unë da fu, unë kam sëk, unë mo të da fu, me nesë, me po, me nesë. Nga furrin! Da fu, ca së po thëmë, da fu. Po qashtu po. Më vërtet, unë një mirë. Mos më stërpek. Kjo kjo ka kaj mirë mja shil çadrën ka po fëlka. Ja, Ka, shef. ka Në që ata si ngjirë vëlla dhe hiç më hiç më piktujt nëse më bëni Shef, gjurë. a më lënë na kësha mas pune me dalë me këta një krëp mjella? Me bicikl. Unë 100 herë kum thonë për dal shtëpi punë, si të dalsh duva ke. Po. Unë nuk më intereson jeta jote private ka shkon e çka bën ai Më kom grobi. qef, shef, unë me të kallzu ka shkoj se tani qashtu ma me dit. Nuk më intereson mu për dal shtëpi punë për mu qafën e O, të të zë, ty as të zë, zë, o, kam sëk, o. Unë Po, mo, shka këto, ti? pe, gjysën me dhonë bëcikën, gjysën tina, gjysën mu, me pe, me bosari. Qëllën gjyshe bre, çka po bre? Gjysën po, po thot me po. pre, me do biciklën për gjysë, shef. Qito? O, të to, me Ty do, mi, po. të to, qa? Një kënjon. E qysh do në migro me kanë rrotë ato? A, kom E po dim të edhe vëzë, me ka një, shef. Çka keni bo? Na po të vëzë, të go ata me. Televizor kina po, po thot. Me kanë rrotë. Po, Ata punojnë në cirk, ata janë të shtrum, nuk muni ju me Ja, kanë. na dina, na këna mësu, këna i ka përgu. i gra në gërmi gjithë ditën, shef, i gra biciklës. Gjithë ditën. A s'u zu as në herë. Qa ta pi prish biciklat, të i grafë shumë. Ma më shumë bëjë rrush tash në orë në myshteri, në në bëjë ta bicikla, po dreshti këto, që për qatë rrova lokalin, bre ka për në unë jakojshë. A, A kanë so me lumë do. A, se na të ndalëm, masi ta kry punë, shkojmë. Ovo, A, cakët. Hiq mos ja shit një herë veç ko qështu. U ky, u ky, hane, hane. Tëng, tëng da fort. Tani ta ndreqi i marrë të shtrashtigira me veti ta ndreqi. U ky, tëng da fort. Hajde. Hajde. Thank you.